me shtetet si Zvicra, kemi një bilanc pozitiv tregtar. Fokusi i uljes së deficitit tregtar që po pajtohem është i lartë dhe ne na jep një presion dhe një shtytje të veçantë fakti që duhet të punojmë më tepër për promovimin edhe të prodhimit vendor. Është afruar deri në 200.000 vlera e dënimeve që janë bërë. Kjo është marrëveshja e parë nga shtetet e rajonit që përveç tregtimit të mallrave përfshin edhe tregtimin e shërbimeve. Ka një rëndësi të veçantë për ne për faktin se me shtetet si Zvicra kemi një bilanc pozitiv tregtar me të cilin më shumë shesim apo eksportojmë shërbime se sa që importojmë. Kemi miratuar ligjin për masat e përkohshme të produkteve themelore në rast krizash ekonomike, ndërsa kemi arritur që në qeveri dhe në komisionin parlamentar para se të shpërndahej kuvendi, në Komisionin për Zhvillim Ekonomik të miratojmë projekt ligjin për inovacion dhe ndërmarrësi. Projekt ligj ky i rëndësisë së veçantë për në veçanti si objektiv e përcaktuar për planin e rritjes së Bashkimit Evropian. Gjithashtu kemi dorëzuar për miratim edhe një projekt ligj tjetër me rëndësi të madhe për bizneset e vogla dhe në veçanti bizneset prodhuese vendore, atë për pagesat e vonuara në transaksionet tregtare. Por në përgjithësi, konsumi i mallrave të përgjithshëm nga Serbia nuk është në rritje dhe ky është lajm pozitiv. Por, çka është shumë e rëndësishme për ne është fokusi i rritjes së zëvendësimit të mallrave të importuara në përgjithësi, ndërsa fokusi i uljes së deficitit tregtar që po pajtohem është i lartë dhe ne na jep një presion dhe një shtytje të veçantë fakti që duhet të punojmë më tepër për promovimin edhe të prodhimit vendor, edhe të zëvendësimit të mallrave të importuara, ndërsa hapi parë dhe më i shpejt me cilin jemi duke bërë analizat që mund të zëvendësojnë produktet e importuara ka të bëjë me gjitha kontratat në prokurimin publik. Do të ishte e tepruar sikur përmes kontratave në prokurimin publik para prodhimeve vendore t'u japet përparësi prodhimeve tjera të importuara apo shërbimeve. Por me këtë duhet në gjithë spektrin e ndihmës për prodhuesit vendor, duke filluar nga rritja e cilësisë, konkurrshmëria në çmime dhe masa tjera. Sa i përket çështjes së njësorëve, Ministria ka qenë shumë aktive me Inspektoriatin dhe Agjencinë e Metrologjisë. Tashmë, nëse nuk gaboj, është afruar deri në 200.000 vlera e dënimeve që janë bërë për kecin në raport me njësorët, të cilët ose kanë qenë të skaduar ose ka pasur devijime. Prej anës tonë tek mbrojtja e konsumatorit dhe tek vendosja e gjobave për mos respektim të rregullës për shërbim të mirëfillt nga ana e Kecit dhe Keskos janë kryer obligimet. Pjesa tjetër tash është agjencia e cila merret me rregullimin e dinamikës në tregun e energjisë.